Qendra shëndetësore Pusteci, që mbulon me shërbim më shumë se 2000 banor, vazhdon të degradoj dhe ende nuk është bërë asnjë përpjekje për rikonstruksionin e godinës. Ajo nuk ka kushtet minimale, si që janë ujë rjeshëm dhe energjia e mjaftueshme elektrike, pasi tensioni ullët bën që asnjë aparatur të mos funksionoj. Ndërkohë që ne flasim për sezon turistik dhe masa paraprake, kjo qendër, dikur spital zonal dhe ambulancë po degradon vit pas viti. Tu ka mungesë të ujit në mënyrë të vazhdueshme dhe ka vite të metin që nuk ku kemi ujë. Gjithë të cilën neve e kemi ngritur gjithnjë, po nuk është e pa mundur që të realizohet kjo. Nuk e di se si do të zgjidhet ky problem. Nuk pati fonde, nuk pati në një kujdes të veçantë nga pushteti lokal, pra që kohë sa e kishte në dispozicion autoambulancën, e cila i humbi vlerat edhe normalisht sot nuk përdoret. Zgjidhet pjesërisht me mjetet e transportit të çastit. Është folur shumë për rikonstruksionin e qendrës shëndetësore, por gjithashtu ka mbetur në fushën e fjalës edhe nuk është bërë asnjë gjë për rikonstruksionin. Energjia po thuaj se vjen ambërsisht 150-160 volt, që nuk plotëson, edhe të duash të ndezësh aparaturat nuk i ndezë dot. Po e pengojnë sepse ti kërkon të sterilizosh mjetet e punës dhe faktikisht nuk mund të arrish parametrat që duhet të bëhet të sterilizimi. Faktikisht kanë ardhur dhe tuaj dhe e kanë vizituar qendrën dhe kuptohet që në mimike nuk kanë mbetur shumë të kënaqur, domethënë me situatën që ata janë përballur. Pa ujë, pa energji të mjaftueshme, pa autoambulancë dhe me godinë të amortizuar, kjo qendër shëndetësore nuk ofron standardet minimale për funksionim, aq më tepër në një zonë turistike.